Dybala, Komisioni Parlamentar i Ligjeve dje ka miratuar aktin normativ të qeverisë kundër KÇK-s, si dhe ligjin për sekuestrimin e pasurive të vendosur nga krimi. Ta njëjtën do kaloj për votim në parlament, ndërkohë që ka kritika ndaj këtyre ndaj kësaj pakete. Spari duhet ju them dhe të rishpreh angazhimin e majorancës tonë për ta thelluar edhe më tej luftën pa kompromis kundër krimit organizuar, e cila është intensifikuar përmes paketës anti-KÇK, e cila duke u nisur si premis kryesore hetimin e pasurive të vendosura nga veprimtarit kriminale, do të na çojë për më tej një hetim të thelluar të çdo grupi imi kriminal apo personi të përfshirë në aktivitete kriminale. Përveç aktit normativ i cili votohet në seancën e datës 5 mars, po ashtu dhe ligji për sekuestrimin, qeveria në bashkëpunim me kuvendin ka sjell edhe dy ligje të tjera, të cilat e rrisin dhe e përmirësojnë kuadrin ligjor në funksion të një rezultati pozitiv në këtë nismë dhe në këtë forcë goditse. Unë dua ta përshëndes operacionin Forca e Ligjit për rezultatet e deritanishme. Sikur se keni parë, nga ana e OFL-s janë referuar në prokurinë e posaçme dhe prej prokurisë posaçme në gjykatën e krimeve të rënda dhe kundër korrupsionit një seri personash apo grupimesh kriminale, pasuritë të cilëve tashmë po sekuestrohen, janë proces sekuestrimi, janë referuar për të sekuestruar dhe padyshim ishte domosdoshme dhe një ndryshim ose një ligj më i plot për sa i përket administrimit të pasurive të sekuestruara. Në fund të këtij procesi un jam tet i sigurt që numri i pasurive të sekuestruara, vlera e tyre monetare do jetë shumë e madhe dhe pse jo të rrisim kapacitetet financiare të shtetit shqiptar për t'i përdorur qoftë në dobi të nevojave buxhetore që ka vendi, por qoftë edhe në dobi të forcimit dhe përmirësimit të kapacitetit infrastrukturore të policisë shtetit. Zoti Balla, në fundjavë ju keni kongres Partia Socialiste, duke marrë parasysh situatën me koronavirusin dhe mashtesë që janë marrë. I ka marrë Partia Socialiste masa mbrojtëse për delegatët që do vinë, duke qenë se do të jetë një numër shumë i madh përfaqësuesish të Partisë Socialiste në kongres në 3 ditë. Spari, lejoj të them që Shqipëria është një shtet normal. Shqipëria ka një qeveri që bën detyrën çdo ditë, ka një ministri të shëndetësisë që gjej rastin ta përgëzojë ministre Marseliu për marrjen e masave shumë më parë në kohë, përpara se ky virus gripal të afrojë në Europë. Pra qysh prej momentit që virusi u shfaq në ditët e para të janarit në Kinë, prej atij momenti qeveria shqiptare, Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me organizatën botërore të shëndetësisë ka marrë të gjithë masat në bazë të një protokolli të mirë detajuar dhe pa dyshim që unë përfitoj nga rasti dhe nga pyetja juaj të bëj thirrje çdo qytetari shqiptar që nuk ka as pak hapësirë për panik. Gjithçka duhet bërë sipas instruksioneve të Ministrisë së Shëndetësisë. Pyetjes tuaj, cila më duket paksa pa vend, Kongresi i Partisë Socialiste të Shqipërisë do të zhvillohet normalisht sipas të gjithë agjendës përcaktuar 3 ditore pa asnjë lloj është një mjedis të mbyllur, sikurse është Pallati i Kongresit, aty ku zhvillohen prej shumë vitesh të gjitha aktivitetet e mëdha politike të forcës sonë politike. Kështu që për çdo lloj mase tjetër, jo vetëm ne, po kushdo tjetër duhet ndjek gjithë protokollin e masave parandaluse, mbrojtëse që ka instruktuar dhe miraton hap pas hapi
ministrisë. E në këto kontekst, dua të them dy fjalë për kundrejt gjithkujt, por ndërta më personazhi më negativ në gjithë historinë e këtij vendi mbetet Sali Berisha, i cili sa herë që ka një epidemi, sa herë që ka një fatkeqësi, merë për sipër të shpërndaj dhe tjetë burimi i gjithë alarmeve dhe shpikje së lajmeve panikuese pas një lloj burimi, që nga momenti parë kur të merroi me patë të drejtë qytetarët dhe popullin e nderuar të Kavajës, edhe pse populli Kavajës i ka dhënë mundësi të jetë deputeti i tyre për më shumë se 15 vjet apo më shumë, për sa i përket ngritjes apo përcaktimit nga ana ekspertëve të OBSH-s dhe të ekspertëve të Ministrisë sonë shëndetësisë që lidhet me gjithë protokollin që përfshin karantinën, që përfshin çdo hap tjetër. Ishte e turpshme që një ish kryeministër të shpërndajë lajme të tilla, të cilat nuk kanë asnjë të vërtetë brenda tyre, dhe edhe për më shumë se kaq edhe fakti që ky person dikur ka pasur një doktor. Dhe nuk ndodh as gjikundi, nuk ndodh as në Itali sot. Shikoni, keni në Itali opozitën italiane të bëj këtë sjellje të paturpshme që bën ky njeri apo individ caktuar brenda opozitës për të përdorur politikisht një epidemi apo një virus. Ne qeveria shqiptare është në krye detyrës, qeveria shqiptare po zbaton në mënyrë shumë strikte gjithë protokollin e përcaktuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila është institucioni i gjithë pranuar botëror që le të themi bashkëdrejton me secilin prej vendeve antar të Organizatës Botërore të Organizatës Botërore të Shëndetësisë gjithë masat që ndërmerren. Prandaj duhet i them çdo qytetar shqiptar, anashkalojeni lajmet e rreme të çdo qytetari digital apo të çdo lloj regjistrimi zanor që përhapet në mënyrë të turpshme edhe nga një pjesë e medjave, por duhet të jemi të sigurt që qeveria është duke bërë gjithçka duhet dhe organet ose le të themi strukturat e shëndetit publik në të gjithë territorin janë duke kryer detyrat e tyre. Kujtoj që verifikimi në çdo hyrje në Republikën e Shqipërisë, qoftë në aeroport, apo në port, apo në pika doganore, ka filluar prej momentit parë kur virusi ishte konstatuar në Kipër. Do të anulloj ose do ta shtyj Partia Socialiste Kongresin? Ministria e Shëndetësisë bën thirrje që të shmangen ambientet publike dhe grumbullimet masive. E njëjta që vlen dhe për presidentin e Republikës, pra politika shqiptare me sa duket nuk trembet nga koronavirus. Ju thatë për presidentin pyeteni vetë për... Ajo që duhet ju them është që nuk ka vend për panik. Dhe sa kohë që konfirmohet qartë që Shqipëria nuk është e prekur nga ky virus, as një lloj lajmi, dhe unë dua gjithashtu të përshëndes edhe ministrin e Arsimit për një veprim shumë të duhur që u ndërmor ndaj një institucioni privat arsimor, i cili në mënyrë të palishme ndërmori një hap të po aq të palishëm për të mbyllur procesin arsimor me pat drejtë, dhe duhet të them që në ditën vim gjërat edhe ky panik që është krijuar do të qetësohet. Zoti Balla, është ky kongres treditor një shfaqje fuqie ndaj Ilir Metës, pse po çfarë ndodh në tret ditë? Një jesiona ju jeni gazetare me eksperiencë dhe ju e dini fare mirë që Kongresi i Partisë Socialiste mbajtja e tij është të caktuar në shtator të vitit 2000. Po, ka qenë 3 ditë. Ju lutem. Në shtator të vitit 2019. Për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, agenda politike e Partisë Socialiste psoi një ndryshim me disa javë, dhe po ashtu ju e dini që kongresi i datës 29
është përcaktuar prej shumë, shumë javësh, që është në fund të vitit 2019. Dhe kjo nuk ka të bëja spak me çështjet dhe konfliktin e brëndshëm që ka lindur brënda opozitës, mes Ilir Metës dhe Lulzim Bashës, apo probleme të karakterit kush është lideri i opozitës. Ne nuk hymë në këtë debat, nuk duhet bëhemi pjesë e këtij debati, as pak. Kjo është një çështje që u takon atyre, ne kemi agjendën tonë politike, e në këtë kontekst duhet ju informoj që Kongresi i Partisë Socialiste ndër çështjet e rendit ditës që ka, ka edhe miratimin e agjendës politike të Partisë Socialiste, e cila fillon, le të themi, nga ky kongres dhe përfundon në zgjedhjet e qershorit të vitit 2021, që janë zgjedhjet parlamentare. Zoti Balla, presidenti Ilir Meta ka paralajmëruar se në 2 mars ekziston mundësia nëse populli doja kërkoj që të shpërndaj parlamentit. A ndihet e rrezikuar majoranca dhe çfarë do bëjë nëse presidenti ndërmerr një akt të tillë? E dini atë prallën dhelpra dhe rusht? Kështu që përgjigjen e keni aty, lexojeni me shumë vëmendje dhe nuk jam pas një koment dhe realisht ju them, do të hezitoja të bëja çdo koment për kundrejt një presidenti i cili tashmë ka humbur çdo lloj sjellje kushtetuese dhe çdo lloj sjellje normale për të vjuar, për të qenë më presidenti i Republikës, por ndër gjithçka ka artikuluar gjithë këto ditë, besoj që ajo më e rënda është një lloj sjellje as pak e pranueshme ndaj ambasadorëve të akredituar në Republikën e Shqipërisë. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me detyrimet institucionale, protokollare që ka presidenti i Republikës, i cili është autoriteti që pret letrat kredenciale të çdo ambasadori që akreditohet në Shqipëri, sipas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, por ka të bëjë dhe me atë që është zakoni i shqiptarit, ku kjo lloj sjellje brutale dhe kërcënime me paketime që bën presidenti i Republikës nuk ka të bëjë fare me zakonin e shqiptarit. Ne shqiptarët jemi mikpritës, ne shqiptarët jemi aleat besnik të Shtetit Bashkuarat Amerikës dhe një vend i cili ka një politikë të jashtme të parafruar 100% me politikën e Bashkimit Evropian dhe këto janë referenca themelore të politikës sonë të jashtme. Presidenti i Republikës problemet e tjera të leadershipit të opozitës të zgjidhi pa zhurmë brenda opozitës dhe nuk ka nevojë të shqetësoj më veshët, mendjet dhe shpirtat e qytetarëve shqiptar. Ky është një vit i rëndësishëm për sa i përket rindërtimit dhe fokusi ynë kryesor është rindërtimi, thellimi i mëtejshëm i çdo lloj mbështetje që ka nevojë çuarja përpara e reformës drejtësi dhe një sër shërbimesh tjera në dobi të qytetarëve.